Do këtë një drejt, unë nuk do të mbaj, derisa të nisë ajo, kështu që dhe pak do të mbaj burimi. Do doja të pyesja shkurtimisht në minutat fundit për protestë e opozitës. Më saktë protestat përpara bashkisë, por tek ajo ndalen pak të ajo para parlamentit, se kishim kohë që nuk kishim parë një protestë përpara parlamentit. Po do jetë sa më shumë afro data zgjedhjeve në Shqipëri, aq më shumë do ketë një ngritje progresive të aksioneve të opozitës. Pra, nga Bashkëti i Armës përkalohet në para parlamentit. Unë se kuptoj pse nuk manifestohet para SPAK-ut dhe jo përpara parlamentit as para qeverisë. Sepse fundi-fundit, nëse sot, me ato që pam në Raj 3, shumë gjëra janë të shmendurisht të pabesueshme, nga i dëgjuam dhe vetë nga goja e Tiranës, që nuk mohoi shumë gjëra, nga që tha gazetari i Raj 3, pra historia e Dalemës që ka bërë në Shqipëri firm, historia e shtrok Dalemës që ka bërë në Shqipëri firm, trajnimi, historia po ashtu e luftar hysës që në Shqipëri ka marrë kazino, e tjera të tjera, në kohë që në Kanada është i shpallur si i kërkuar. Pra, gjitha ato gjëra, e kuptoj zemërimin e një pjesë e popullatës, partizanëve të PD-s, dhe shumë tjerë, sepse në sondazhi juaj, Deci Rama ka humbur 7 pikë nga sondazhi i kaluar në barometër, apo jo? Po. Pra, ka një zhgënjim të madh të shqiptarëve me Edi Ramën, sepse tani tashmë historia e kapjes së shtetit nuk është më një histori, një narrativ e opozitës, po përfshin edhe mitet e huaja. Vetë ajo që më habit mua është në të rast në një ndeshje të futbollit, nëse ke përcipjen se ekipi përballë po ta bën me hile, po vjet ndeshjen, po bën këtë atë, ti skepsi janë ku është ekipi përballë, shkoj dhe anku arbitrit. Në këtë rast për mua është spaku të ndërhyj. Por ndryshe do kalojmë në një lloj vetë drejtësie. Nuk e di nëse jam i qartë. Në një shtet demokratik, nëse ti mendon se qeveria po të vjedh, se qeveria po të mashtron, se qeveria ka kapur shtetin, se qeveria po e tregon, po trajton pronë publike si pronë private për ministrit, në këtë rast gjithë sytë të perëndim kthehen nga drejtësia, çfarë bën drejtësia? Prandaj paguajmë taksat. Edhe kjo më habit mua se si domethënë kanalizohet zhgënjimi popullor, revolta popullore ndaj institucioneve tip parlament, tip qeveri, duhet ta bëjmë se jo, por afarsh është drejtësia. Drejtësia duhet të kishte ndërhyrë pas reportazhit të Rajit 3, po edhe ne u thërmuam mua, po ju njoftojmë njerëzve që i kemi këto fakte në vëmendje dhe i kemi në mbikëqyrje kaq. Mes, ka pse ta thot, nëse ato mund nisen time, nuk ka pse ta thot. Nuk është detyra e prokurorit, nuk është detyra tjetër shumë mirë, burim tu bjem dakord besoj. Nuk është detyra e prokurorisë të njoftoj për hetimet, ato mund të kenë nisur hetimet dhe vijojnë hetimet, nuk kam pse ta thon publik për të kënaqur publikun, ata bën punën e tyre. Okej, po unë si kësaj po them ty që në qoftë se situata shkon dhe ndërlikohet, në qoftë se digjen goma, nëse mund të kishin njerëz në parlament, sepse ata dhe Reuters apo jo. Situata mund të funksionojë. Asnjëherë. Burimi ti je di shumë mirë, burimi. Për ty në parlament asnjëherë nuk kanë në parlament. Unë zgjë fare, unë thjesht jo. Unë zgjë fare. Të kuptoj. Në sensin që nga protestat është për qetësinë publike. E kuptoj. Jo, nga protestat asnjëherë nuk kanë hyrë në parlament. Edhe pse kanë tentuar, kanë bërë kështu, asnjëherë nuk është në parlament. Ti e di nga historia e protestave. Simi. Ti di fare mirë që Rusia kurrë nuk e atakon Perëndimin. Po. Ti s'po shef sot që shumë gjëra, shumë idera të fiksuara, të ngulitura, sot po ndryshojnë. Sot po parashikojmë mbritjen e tankeve ruse në Berlin. Ti më thua mua që kur në Shqipëri nuk ndodh që të hynë njerëzit në parlament. O thimi. Okej. Dakord me ty, me këtë logjikë jam okej. Historia sot që Kina kur nuk ka pushtuar një vend, e di? Dhe bides kjo është krenari e madhe kinezëve. Në historinë e tyre gjithmonë Kina ka qenë e pushtuar. Po vazhdimi të teorinëve. Kina kush do të pushtet Taiwan? Kështu që edhe një herë, një shtet serioz duhet ndërmarr masa ti parashikoj të paparashikueshmen. Dhe në rastin konkret, nëse situata të tensionohet, i takon drejtësisë të tensionoj situatën me mesazhe publike. Siç e bëri, kujtohet para një viti, ajo prokuroria e drejtësi të bëri mesazh ty dhe mua dhe në gazetarëve. E tha sa kënd se mos përhapni ato lajmet, ato të dhënat e marra nga hakerët iranianë. Po, për sigurisë kombëtare, po.
Edhe ai gjë u denoncua në raportin e fundit të reporterit pa kufi. Po mos më thuati mua që prokuroria s'ka pse të ndërhyj. Kur duan këta, japin mesazhet. Dhe një, kjo në rastin konkret është për mua një punë pedagogjie, është një punë edukimi publik, që thuash njerëzve që në një demokraci kur peshojnë akuza dhe dyshime kaq të rënda siç u pan gjatë emisionit me Rai 3, kjo është një domen i drejtësisë. Nëse drejtësia hesht, do kesh edhe një herë gjithmonë një zhgënjim, një revolt që do shpaloset në rrugë dhe mund të shkojë shumë më larë, ndonse ti je i sigurt se në Shqipëri do të kuqë 20 në parlament. Askush nuk e parashikuar që në Majdan, në Ukrainë, njerëzit do rrëzonin me forcë një qeveri. Okay. Askush nuk e parashikuar. Burime, shumë faleminderit, okay. Po të lë pak minuta të qetësohesh, më pas ndjekësh vizitën e Biden. Faleminderit shumë Burime, të uroj një fundjavë sa më të bukur. Të përshëndes, mirupafshim.